kam dy momente në fakt për të sjellë në vëmendje të qytetarëve të Kavajës, është momenti i atyre ditëve kur së bashku me Redin edhe me një grup inxhinierësh nga Rumania po shifrin pallatet e dëmtuara të tërmetit dhe për të qenë sinqert e kam menduar shpesh e shpesh e shpesh ditën që kryeministri më thirit të shërbeja si Ministeri i Ndërtimit, më kujtuaj një ditjë me muaj, isha në siklet edhe realisht nuk e dhia nga ta kapja gjithë të proces, ndërkohë që Kryo Ministri merej për ditë, për ditë me detajet e procesit, e ndërkohë që shumë qytetarë nga të njëmëdhjet bashkit po transferoheshin nga qadrat, nga palestrat, në hotele me bonusin e qiras. I këthejm gjithë procesit dhe mbaj mund një moment në prilë, kur jam ullur me kryministrin edhe isha shumë i qetë se gjithë procesi ishte i qartë, kishim mundësi që atë ditë që të shikonim këtë ditë. Dhe që atë ditë, së bashku me gjithë bashkëpuntorët, me tanin, me uh, fondin shqiptarë të zhvillimit, me të gjithë kryetarët e bashkisë, me bashkive me Redin, me Anin në Durrës, me Majlindën në Kurbin, me çdo qoftë, me Erionin në Tiranë, ishim shumë të qartë, shumë të vendosur që do kishim shumë shpejt ditë si këto. Dhe ja ku jemi në këtë blok pallatesh janë 153 familje që sot futen në shtëpi e reja të bëra falas që trashëgohen brez pas brezi. Dhe momenti dytë Momenti dytë e kujtoi Redi në fakt shumë interesant në një debat kur kemi qenë para një, një viti në Golem sipër në kodrat e Golemit në pjesën e, e brenda përtej pra detit le të themi. Ai kryetari i Partisë Demokratike lëshonte fjalë dhe thoshte që e ju komunistët do bëni shtëpi për vete do na lini rrugve, Qërë si par E mori a i Për të reguar që procesin i ndërtimit E një proces shumë shpirtëror Nuk është proces as Tu dhe laq As financiar Për është një proces shpirtëror Solidariteti i një qeverie, i një kërën ministri Një majorance Për një popull të tërë Pa dalim në Pa dalim krahinash Pa absolutisht as një dalim Jam i bindur që këtu përbalë në 153 familje, sigurisht që jo kush do ka votuar e diramën, jo kush do ka votuar partin socialiste. Ama, sot është i bindur që kjo kërë kjo qeveri, e mban fjallën nuk lë askënd mbrapa. Kjo blok është shumë interesant. Kavaja ka ka pasur disa simbole obelisk të demokracisë, diku të deformuar rrugës. Gjithë kjo blok është një obelisk solidariteti që mban emrin e këti kryo ministri dhe të kësaj margjorance për kavajen dhe për gjithë Shqiprin. Jo ke një parë, unë po përjetoj realisht edhe e them emocione dhe shpresoj që të më meret edhe për modesti në fakt, po e përjetoj këtë pjesën e festave me një emocion shumë të veçante dhe me një kënajsi që në fakt e munduar të afshehë po jo gjithmonë ja ari dhënia e shtëpive dhënia e shtëpive familjeve kthimi i familjeve në shtëpi të tyre është një nga kënaqësitë më të mëdha të punës time si punonjës publik Janë ndërkohë në bllokun tjetër dhe 130 apartamente të tjera që në fund të janarit do kemi 130 familje të tjera që do të futen në shtëpi të reja. E në bllokun tjetër janë edhe 76 apartamente që do të futen në shtëpi të reja të rindërtuara falas. Kjo ka ndodhur po ndodh në të 11 bashkit. Procesi i rindërtimit do të ngelet në historinë e Shqipërisë si një nga momentet ku politika reflektoi, politika bën atë që të gjithë presin në këtë rast nga politika. Kryeministri tha nuk do lëm askënd vetëm dhe askënd mbrapa në të gjitha këto ditë janë dy vite rjesht pun nuk është lënë askush mbrapa dhe askush vetëm